Krijuar dhe mbështetur nga zotrinjtë e Tiranës, sport klubi ishte simboli i qytetit dhe hyrja në aktivitetet sportive ka qenë lavdishme për të. Titut e parë në vitet 30 e bën sport klub Tiranën skuadrën e parë që u prit dhe përshëndet nga një mbret. Por shumë shpejt Bardhe Blu do të ishin pika e dobët, ku do të sulmoheshin nga regjimi komunist familjet e mëdha kryeqytetase, me në krye Selman Stërmasin, i vënën shenjestrën e sigurimit të shtetit që në fillesat e tij. Po të qifshe burrin të uqa, unë e kom parë për të uqa. A edhe në ishtë ashtë isha la humin, i thashtë. A të thafë të gojë, më thotë mu, më së thu, isha la humin për Tiranën, se ne jemi Tiranës. Selmanin, punonte ke mistomamja. Nga punëtor i thjeshtë, po u bë punëtor akoma dhe më i thjeshtë, se e quen ke karroca me talash. E ngarko dhe shkarko talash. Selman Stërmasi. Në një dokumentar me dy pjesë për 100 vjetorin e klubit të Tiranës, Top Channel sill dosjen ekskluzive të përndjekjes së presidentit të parë, si dhe rrëfen garën e Partizanit dhe Dinamos nën strehën e pushtetit. Sonte ora 25:15 në ekskluziv. Kush e spiononte Selman Stërmasin?